Pak. Tash e kanë. E keni? Në 22, KEDS kërkon që të shtrejtohen faturat e rrymës. Këta arsyetojnë duke thënë se ka shtrejtime anembanë botës dhe ne i besuam. Vitin tjetër, KEDS-i i bëri të njëjtën kërkesë dhe ne, ndonëse skeptik, i lejuam që të vjedhim pak më shumë se vitin e kaluar. Sot, KEDS-i thjesht zgjat dorën drejt në xhepat tona dhe merr aq sa ja don qefi. E kemi pa tashmë që kjo dëshirë nuk ngopet ndonjëherë, se apetiti i KEDS-it është i gatshëm që të na ngulfat e thaj për ta trash profitin e tyre. Po nuk ju bindëm na kërcënojmë, po nuk ju bindëm, ata na kërcënojnë me kamxhik të territ. Na thonë se pa KEDS-in nuk do të kishim dritë në lagjet tona. Na thonë se pa KEDS-in nuk do të kemi ngrohje në lagjet tona. Na thonë që problemi është te konsumi ynë i tepërt e jo te apetiti i KEDS-it. Vjet, vjedhën prej 16.1% dhe na bën trekantëshi që na e ban, trekantëshi KEDS, ZRRE dhe qeveri. Edhe sivjet po dojnë me na e trash edhe ma shumë e me na thonë që ka rritje tjetër prej 20%, është përnjëmend hile e zanatit të KEDS-it. Këtu, mbrapa nesh, po na zihet edhe një hile tjetër që neve popullit do ta varfëroj edhe ma shumë. Ama, këtë hile nuk mundemi me e këput këtu. Ne jemi këtu për mi thonë KEDS-it se durimit tonë i ka ardhë fundi. Jemi këtu për t'ju thonë që nuk mund të silleni sikur kabadai e që na shtroni zullumin kudo që ja vnoni synin edhe një zeroje ma shumë në fitimet e tua, e juaja. Ju nuk mund të vazhdoni ta vjedhni këtë popull, të cilët veç se ja keni vjedh një pjesë të aseteve ma jetike. Nuk mund të vazhdoni të na i faturoni neve dështimet e dëshirat e juaja për rritje mbi trupat tanë. Tash e sa vjet ju nuk jeni në shërbimin tonë, por ju jeni kundër nesh. Jeni fajtexhinjtë tanë më të mëdhenj. Andaj tash e tutje, edhe ne do t'ju dalim përballë. Do t'ju përcjellim, do t'ju luftojmë e bojkotojmë deri atëherë kur edhe ky institucion të kthehet në dorë të popullit dhe të punojë për ne. Ne ju themi haptas, në momentin që ju shtrejtoni faturat, ne fillojmë bojkotin. Do të bojkotojmë fatura e do të bllokojmë rrugë e institucione deri atëherë kur ky vend fillon punën për ne e jo për kapitalin.